Një ngjarje e rëndë është regjistruar në fshatin një rast të bashkisë Devoll. 20-vjeçari Klavio Karumi ka abuzuar seksualisht me fëmijën 43 vjeçe, e cila vuan nga probleme të shëndetit mendor. E gjithë ngjarja është zbuluar pas vizitës mjekësore të 43 vjeçares, e cila ka rezultuar 26 javë shtatzan. Burime nga grupi hetimor thanë për Report Televizion se Klavio Karumi ka pranuar se ka kryer marrëdhënie me 43 vjeçaren, ndërsa familjarët e tij në fshatin Mirat qëndrojnë në pozita mohuese. Unë kam djalin e kushërit iki, di e marrën vesh në vera, di policia, ajtë të kërkojnë për një sëqarim, me që se është shazane, ku do vaj e do të ri atje, dhe është satelin dhe kjo që është e vërtetë? Në që se është e vërtetë, ta dënojë dënimi që mund tjetët. Po në që se, kjo dhe një pa fashë, ma dënaja e tregon për ti këtë tjetër, do ta zhdëmtojnë ekonomikisht dhe moralisht djalin. Në viset e tia nuk e dinja, nuk e mirin vesh që tjetë një djale ekstremis, të flasëm se është edhe si fjale e rëndë. Që ta arri në një femër të tijë. Unë për vetë ti me vedorë në zyar, Allah u e di. Nga ana tjetër, familjarët e 43 vjeçares nuk kanë pranuar të flasin për mediat, por banorët të fshatit Mira tregojnë se dy familjet kishin marrëdhënie të mira. Po këtë familje e njohëm, edhe tjetërin e njohëm, edhe ish djali Mirës, nuk u është se ka qenë problematik. Mi po kjo vajza ka qenë me të meta mendore. Kam pasë hyrje, dalje, bile me një nga ta kam patur e lidhje misie. Me dajinë, edhe me halëm, i jati ka vdeku, i jati e jema i kanë vdeku, këtë dy. Pas nuk dim gje, ne komshi, unë komshi e kam, por nuk dim gje, se këta një familje nuk tregojnë dhe janë qikë të mbyllë, shumë nuk u... 20 vjeçari është martuar për para 2 muesh, ndërsa 43 vjeçarja jeton me halën dhe dajën pasi prindrit kanë dëruar jetë.